Ndoshta nuk ishi dëgjuar ndonjëherë, por ja që ka dhe nuse me mjekër. Një grua e cila vuan nga një çrregullim hormonal, të cilës i rritet mjekra, është duke thyer tabun se si duhet të jetë një grua e bukur. Ajo vuan nga çrregullimi i sistemit endokrin që bën që grave të rriten qimet shumë shpejt. 23 vjeçaria gjithmonë është përqeshur nga shoqëria për këtë çrregullim dhe si përpasoj, ajo shpeshherë ka tentuar të bëjë vetvrasje. Që në moshën 11 vjeçare asaj i ka nisur të rritet mjekra, por me kalimin e kohës ajo e pranoi veten e saj ashtu siç është. Ajo ka lindur në një familje që i përket fes sik, e cila ndalon heqjen e qimeve trupore. Dhe lidhja e saj me fen e bëri atë kështu si është sot. Kur isha 16 vjeçe, kam vendosur që të pagëzohem dhe që në atë moment unë rash në dashuri me fen time. I thash vetes që energjin që jam duke e shpenzuar për t'i dhënë fund jetës, duhet ta shëndroj që të bëj diçka të mirë për jetën time, është shprehur vajza. Tani 23 vjeçaria jeton në Britaninë e Madhe dhe qëndrimi dhe vetbesimi i kësaj vajze kanë impresionuar fotografen britanike Louise, e cila i ka kërkuar asaj që të jetë modelja e saj në setin e saj fotografik. Dhe siç mund ta shihni nga fotot, është me të vërtetë një pamje rrallë.